Kandidati e Partisë Demokratike në bashkinë e Durrësit, Grida Duma, shpalosi programin me banorët të zonës së Shkozetit. Duma tha se pas datës 21 qershor, çdo kush që meriton ndihmën ekonomike do e marrë me njëherë atë e do të vendosë drejtësi me faturimet abuzive të ujit dhe energjisë elektrike përmes avokatisë falas nga bashkia. Dhe nga 21 qershori do fillojmë bashkë një projekt që rregullon të gjitha rrugët, kanalizimet, ndarjen e ujrave të zeza nga ujrat e bardha dhe vendos ndriçim në rrugë dhe në rrugica. Dhe këto nuk janë premtime, këto janë fillesa të një bashkie të re. Nuk do të ketë më aplikime për ndihmë ekonomike sikur janë konkurse, por ata që janë në nevojë për ndihmën ekonomike, më njëherë do të konfirmohen që janë nevojë, janë pa punë, janë pa asnjë të ardhur, do të marrin që të gjithë ndihmën ekonomike, asistencën sociale dhe gjithçka që i takon sipas ligjit. Nëse ka fatura abuzive të ujësjellësit, nëse ka fatura të mbi vlerësume të energjisë elektrike, nëse nuk keni se ku mbrojeni për faturat e energjisë abuzive, do të keni në bashki atë që është avokatia falas për të gjitha abuzimet që nuk keni ku mbrojeni. Punësimi, e kam thënë dhe do të çoj deri në fund. Në fund të mandatit 4 vjeçar, një familje do të ketë minimalisht një punësuar. Kam thënë 15.000 vende pune, dhe në pas 4 viteve do të shikojmë që çdo familje thuajse e bashkisë Durrësit do të ketë një punësuar. Do pastrojmë qytetin, do ta kthejmë edhe mbeturina në të ardhurat ekonomike, do zhdukim dal nga dalë në fillin e Porto Romanos dhe dy herë në ditë do vinë të rreqin ato koshat e sigurt që nëse votoni për alternativën tonë dhe kërkoni votën për Grida Dumën, nesër do jeni vetëm kokë lartë për vete dhe atyre që ja kërkuat. Kandidatja demokrate Grida Duma u shpreh më tej se do të pastrohet qyteti e nuk do të ketë më djegje të plerave. Për banorët e Shkozetit dhe zonave të tjera periferike, do të ketë 3 herë më shumë transport publik. Komunitetet që janë disi larg qendrës vujnë transportin publik. Dhe do të bëjë realitet brenda 5 muajve 3 fishimin e transportit publik. 3 fishimin e transportit publik dhe së paku përgjysmimin e kohës në cilën kalon urbani.